Për kejsimi situatës në Kosovë është në një farë mënyre dëm kolateral i shkaktuar nga lufta në Ukrainë. Kështu tha ishi dërguar i Bashkimit Evropian për Kosovën Wolfgang Petrić dhe shtoi se me konfliktin mes Kievit dhe Moskës, lufta jo vetëm metaforikisht është përhapur dhe në Europë, pra në pjesën tjetër të kontinentit. Shpresoi se nuk do të zgjerohet kur fizikisht dhe ushtarakisht, por Bashkimi Evropian po e mbështet Ukrainën me miliarda euro dhe armë dhe Gjermania, e cila që nga viti 1945 tradicionalisht ka qëndruar larg në konflikte të tilla luftarake, tani është angazhuar në ndim dhe është drejt për drejt në atë konfrontim, tha Petrić. Ai tregoi se Europa dhe pjesërisht NATO janë të përfshirë drejt për drejt dhe tërthorazi në këtë konfrontim, i cili nuk është vetëm një konflikt midis Ukrainës dhe Rusisë, por dhe Shteteve të Bashkuara dhe Europës nga një anë dhe Rusisë nga ana tjetër. Do të ishte rrezikshme nëse kjo plejadë e re do të prekte të gjitha çështjet e hapura dhe Kosova është një prej tyre, paralajmëroi Petrić. Ai nuk mendon se mund të ketë ndërhyrje direkte ruse në Kosovë, duke shtuar se as NATO nuk ka interes të shtuar për të përfshirë atje. Gjithashtu ai mendon se sidomos këtë vit dhe vitin e ardhshëm, për shkak të zgjedhjeve të ardhshme në Bashkimin Evropian, në SBA dhe shumë vende, duhet patur kujdes i veçantë për situatën e sigurisë. Maturia është gjëja më e rëndësishme. Kam frikë se nuk do të ketë përparim në dialog mes Beogradit dhe Prishtinës, për shkak të zgjedhjeve në Bashkimin Evropian dhe mbledhjes së re të Komisionit Evropian. Prandaj çështja e sigurisë tani është në ballë. Kfori në Kosovë tani po i shton forcat dhe duhet patur kujdes që të mos përsëriten ngjarje si ajo në Bajnsk, theksoi ish emisari, duke shtuar se kjo është arsyeja se pse është e rëndësishme të bëhet thirrje Prishtinës dhe Beogradit që të ushtrojnë përmbajtje. Në përgjigje të deklaratës se Rusia po përdor precedentin e Kosovës për të ndërhyrë në Ukrainë, ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti vazhdimisht akuzon Serbinë se është zgjatimi dorës së Rusisë në Ballkanin Perëndimor, Petrić tha se është e nevojshme të shmanget e retorika nxitëse dhe gjithashtu vurin duke se me luftën në Ukrainë tani ka një realitet të ri në Europë. Ne jemi përballë realitetit të ri tronditës, që lufta është kthyer në Europë. 30 vite më parë patëm luftë në ish Jugosllavi dhe ajo ishte një tronditje madhe, pavarësisht se ishte kufizuar vetëm në rajonin e Ballkanit, potencoi Petrić. Aleksandar Zhivotić, profesor në departamentin e historisë së Fakultetit Filozofik në Beograd, vlerëson se lufta në Ukrainë nuk e ngadalsoi apo ndryshoi rëndësisht vendimin e SBA-s dhe Bashkimit Evropian për të dhënë fund çështjes së dialogut dhe normalizimit të marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës, por e futi atë proces në një fazë të re. Qendrimi i Bashkisë Ndërkombëtare për çështjen e Kosovës nuk ka ndryshuar rëndësisht. Bëhet fjalë për procese që kanë vazhduar për më shumë vite dhe mund të themi dekada. Mirpo momenti që ndikoi në kalimin e këtij procesi në një fazë të re ishte fakti se disa struktura u riorganizuan në Europë dhe në këtë mënyrë procesi negociatave mes Beogradit dhe Prishtinës hyri në një fazë të re, e cila para së gjithash nënkupton një lloj përshpejtimi. Në thelb, bota perëndimore nuk e ka ndryshuar qëndrimin e saj ndaj çështjes së Kosovës, por tani po insistohet shumë fort dhe shumë shpejt. Në thelb, e gjitha kjo buron nga besimi se lufta në lindje çoi në një ndarje të re, krijimin e një perde të re të hekurt, dhe gjithçka që është në thelb është se perëndimi thjesht e konsideron zonën e ndikimit të saj ekskluziv, theksoi Zhivotić. Këtë që lufta në Ukrainë ka defokusuar vëmendjen e SBA-s dhe Bashkimit Evropian drejt Europës lindore, sipas tij në asnjë mënyrë nuk do të thotë se çështja e Kosovës është në fund të prioriteteve të tyre. Është e sigurt se është në krye të këtyre prioriteteve. Nëse marrim parasysh konfliktin më serioz në Europën lindore, zona e Ballkanit Perëndimor sot përfaqëson një zonë tjetër të përshkallëzimit të mundshëm të konfliktit, jo vetëm të natyrës etnike, por edhe në një nivel shumë të gjerë. Prandaj çështja e Kosovës është mjaft lart në listën e prioriteteve të botës perëndimore. Në radhë të parë sepse e konsideron këtë konflikt potencialisht rrezikshëm në thellësinë e zonës që e konsideron zonën e saj ekskluzive, potencoi Zhivotić. I pyetur nëse Prishtina e përdori konfliktin në Ukrainë për të nisur një kundër ofensiv në lidhje me Serbinë, ai theksoi se Prishtina ka përfituar nga dëshira e Europës që Ballkani Perëndimor të organizohet në një mënyrë që Bashkimi Evropian të përgjigjet, dhe nga ana tjetër Prishtina dëshiron të përfitojë nga boshllëqet në pozicionin e politikës së jashtme të Serbisë. Vet fakti që Serbia është i vetmi vend evropian që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë, edhe pse zyrtarisht e ka dënuar konfliktin atje, si dhe rrethana
të tjera që lidhe me vetëngjarjet në lindje dhe pozicionin e Serbis, për pjeket e saj Prishtina i përdori për të paraqitur Serbin si një kërcënim rajonal, një aleat rus që kërcënon fqinjit në rajon. Deklaroi Životić edhe si pas ti çështja normalizimit marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës është në një farë mënyre e lidhur me përfundimin e luftës në Ukrainë. Edhe pse këto gjëra duken se janë dy procese të veçanta, ato shkojnë paralel dhe era erës kanë pika ku shkrihen. Teksa duket se konflikti në Ukrainë po shkon drejt një konflikti të zgjatur, është shumë e rëndësishme për botën perëndimore që situatën ekzistuese të konfliktit në zonën e Kosovës dhe Serbisë ta kanalizojnë drejtimin që i pushtatet asaj. Kujtojmë se profesor Životić ishte një nga ekspertët e pakt që deklaroi në fillim të luftës në Ukrainë më 24 shkurt 2022 se nuk do të ishte një luft blitz e operacioneve të Rusisë, por një luft shumë vjeçare që do të kishte njëkohësisht shumë implikime të gjëra dhe serioze në nivel global. E paraqiti me pompozitet para antarëve të partisë së tij, por edhe para qytetarëve, mirëpo befasisht, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha në një intervistë për Radion Monokle se nuk ka qenë në dienit të vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e dinarit serb. Nuk kisha asnjë ide se Banka Qendrore do sillte një vendim të tillë apo se do hartonte rregullore për ndalimin e dinarit, deklaroi kryeministri duke haruar se më 4 shkurt ishte ai që gjatë një mbledhje me qendrat televizjes vetëvendosje, duke folur për sukseset që kjo parti ka arritur në qeverisjen e vendit, pati përmendur dhe ndalimin e dinarit serb, me pak fjalë duke i marrë me vete meritat e kësaj lëvizje. Kjo tërheqje e Kurtit, duke ia lënë përgjegjësin vetëm Bankës Qendrore të Kosovës, vjen në një kohë kur vendet perëndimore sikur më parë, posaçërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë artikuluar kritika të ashpra ndaj tij, për shkak të mos koordinimit me ta për këtë çështje. Madje zyrtar të lartë amerikan përfshirë ndihmës sekretarin e shtetit për Europë dhe Euroazi, James O'Brien, ka bërë të ditur se ky vendim ka cënuar raportet mes dy shteteve. Ndërkombëtarët kanë kërkuar që kjo çështje të zgjidhet në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, gjë që është refuzuar kategorikisht nga Kosova. Madje zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, një erazi kryenegociator i Kosovës, ka bërë të ditur se ka refuzuar një ftesë që i është bërë nga përfaqësuesi special i BE-s për dialogun, Miroslav Lajçak, për të diskutuar mbi këtë tematik. Refuzimin për të marrë pjesë në takim, Bislimi e ka arsyetuar duke thënë se çështja e dinarit nuk është pjesë e dialogut. Përveç refuzimit, Bislimi gjithashtu ka akuzuar dhe ndërmjetësin Lajçak për caktimin e një takimi sipas tij në mënyrë të njëanshme, pasi dhe ka theksuar se nuk është koordinuar si zakonisht për agjendën e këtij takimi. Krejt çfar u shpalos rreth vendimit do e mos do për ndalimin e valutës serbe nga ana e qeverisë kosovare, gjë e cila hasi në rezistencë të hapur nga shtetet e Quintit, më shumë rreth etikës dhe mënyrës së zbatimit se sa në lidhje me vendimin vetvete, prodhoi publicitet mirë për palën serbe nga ana e bashkësisë ndërkombëtare. Kështu mendon eksperti kroati çështjeve rajonale Davor Gjenero, i cili në të njëjtën kohë mbështet plotësisht vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës, por dhe tërheq vërejtje për mos konsultim me aleatët, që sipas tij do bënte që legitimiteti i vendimit të shoqërohej dhe me mbështetje adekuate. Gjenero nuk vëren asnjë problem, as me legalitetin dhe as me legitimitetin e vendimit të ndalimit dinarit. Ai e quan madje të mirë edhe për vetë serbët e Kosovës, por tha se është prodhuar pak kënaqësi si pasojë e çështjes së mos komunikimit të vendimeve nga ana e qeverisë udhëhequr nga Albin Kurti dhe Bashkësia Ndërkombëtare. Është e qartë që amerikanët janë pak kënaqur me qeverin e Kurtit. Ky po provon të udhëheqë me politikat pavarura, dhe kjo është diçka që po shkakton një lloj pakënaqësie mes partnerëve euroatlantik, veçanërisht SBA-n, ka thënë Davor Gjenero duke potencuar. Për Kosovën do të ishte më mirë të konsultohej me aleatët e saj rreth kohës dhe rreth asaj se si të zbatojë disa vendime me amerikanët dhe europianët. Por kjo nuk do të thotë që Kosova duhet të zbe apo duhet të heqë çfarë do vendimi që përmbush pavarësinë e saj dhe funksionalitetin e sovranitetit të saj shtetëror.
Teksa vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës kanë zitur reagime të shumta, ku ka pasur dhe kritika nga anë e ndërkombëtarëve, gjithashtu edhe tentativa për ta bërë këtë çështje pjesë të dialogut në Bruksel, ka komentuar dhe eksperti austriak Gunther Fellinger, sipas të cilit shtrirja e monedhës euro në të gjithë territorin e Kosovës është një vendim tejet i duhur, se një gjë e tillë do duhej të bëhej nga UNIKU në vitin 2002, dhe se vazhdimi i dinarit në rajonet e minoritetit serb ishte një gabim i madh i administratës ndërkombëtare të Kosovës. Në gjykimin e Fellinger, euro dëshmoi themelin e fortë të rindërtimit të Kosovës dhe është arsyeja kryesore pse pjesa më e madhe e Kosovës është sot, vetëm 25 vite pas luftës, një ekonomi europiane e zhvilluar në mënyrë të arsyeshme, me 10 miliard euro GDP dhe standarde të arsyeshme jetese, duke patur parasysh neglizhencën e plot nga Jugosllavia, luftën dhe shtypjen gjatë atyre dekadave. Euro është e rëndësishme për sigurinë e investimeve dhe integrimin ekonomik të Kosovës në tregjet e BE-s dhe SBA-s, gjë që Kosova i ka arritur shumë më mirë se sa ekonomit në tranzicion jo euro në Ballkan. Sipas ekspertit austriak, është pikërisht dinari shkaktari kryesor, përse vendet e banuara me shumicë serbe nuk janë të zhvilluara, dhe këtu nuk kanë faj as Kosova dhe as BE-ja. Madje ai e cilësoi dinarin si monedhë që nxit ekonomi kriminale. Dinari si monedhë dhe strukturat kriminale të ekonomisë largojnë investimet normale dhe çojnë në ekonomi politike kriminale të stilit mafioz në zonën e pakicës serbe, veçanërisht në veri, e cila ka kulmuar me aktin terrorist në Banjska të kryer nga i njëti grup mafioz politik që kontrollon parat që rrjedhin nga Serbia në Kosovë dhe kanë penguar investimet normale të biznesit me metodat e bandës së tyre mafioze. Kjo duhet të ndryshojë tani. Vendimi i qeverisë Kurti për të hequr dinarin është absolutisht i sakt dhe duhet të mbështetet nga të gjithë europianët, theksoi eksperti i njohur austriak, duke shtuar se edhe Bashkimi Evropian duhet të insistojë që Serbia ta pranojë euron njëjtë si Kosova. Është më shumë se ironike që Serbia në vitin 2024 e vendos Ballkanin në prag të luftës së ardhshme për euron, duke pretenduar se euro është një rrezik për miqënien e serbëve të Kosovës, ndërsa dinari vet është një euro e fiksuar në 117 dinar. Pra, për një kandidate të Bashkimit Evropian e lidhur me euron dhe e varur nga euro për tregti, kredi, investime, remitanca dhe subvencione, nisja luftës kundër euros në Kosovë është pak për te i të kuptuarit njërzor. Analizoj Fellinger dhe potencoj se Kosova duhet të mbrojt dhe se Serbia duhet të mposhtet dhe pushtohet nëse fillon luft me Kosovën.